Pas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit në klimën e biznesit, Partia Demokratike cilëson qeverin shqiptare, si më të korruptuarën në Europë. Deputetja Jorida Tabaku akuzoj qeverin se po vështirëson klimën e biznesit për mes burokratësive dhe procedurave. Pengesa kryesore për ekonomin është qeveria, pengesa kryesore është rama, qka nisë që nga procedurat korruptive, mungesa e konkurencës dhe deri tek mungesa totale e transparencës në procesin ligjor dhe në procesin e përcaktimit të taksave. Por demokratës Shqipëria aktualisht duhet të diskuton të vendet e reja të punës dhe pagat dinitoze nëse do të kishtë një qeveri që kishte prioritet biznesin. Fatke i sot lufta dhe korupcionit është propagande ditës, bën lajmin e ditës, por as gjë më shumë, ndërkoj që parlamenti vazhdo në miraton ligje specifike me emra biznesesh e kalon kontrata koruptive. Sot Shqipria duhet ishte në betejën për punësim, me paga dinjitoze dhe për të qënë sa më mikpritë se nda investimeve të huaja, duke ofruar garanci më të mënda në fushën e taksave, në fushën e sigurisë ekonomike, investimeve në infrastruktur dhe në trajnimin e forcës punëtore kombëtare. Apeli demokratve është sërish për drejtsin. Sot është një dit e mirë që spak të më në fund të bëj punën me korupcionin e nivellit larë që e ka shëndruar Shqiprin në vëndin më të korruptuar të Europës. Partia demokratike ka deklaruar se me rikëthimi në parlament do të bëj propozime konkrete për të siguruar investitorve vendas dhe të huaj një treg të lirë e konkurentë.